trajneri I Skënderbeut Ivan Gvozdenovic ka humbur babain e tij, I cili prej kohësh vuante nga një sëmundje e pashërueshme. Lajmi është bërë me dije nga faqja zyrtare e klubit Skënderbeu. Trajneri mësohet të jetë larguar drejt Beogradit ku dhe jeton për t'i dhënë lam të mirën babait të tij, I cili edhe në kushte të tilla shëndetësore ka qenë shumë I interesuar për ecurinë e Skënderbeut që pas ardhjes së Gvozdenovic në krye të kësaj skuadre. Skuadra korçare do jetë detyruar të luajë dy ndeshjet e mbetura të këtij viti pa trajnerin e ardhur vetëm pak kohë më parë tek Skënderbeu. Bëhet fjalë për ndeshjen e kësaj jave në transfert me Besën dhe atë në shtëpi me Lushnjën.